Fillimi i vitit 2024 ka konfirmuar tendencën rënëse të çmimeve të nisur gjatë fund vitit të kaluar. Të dhënat më të fundin nga Instituti Statistikave tregojnë se në muajin janar inflacioni në bazë vjetore u regjistruar në 3.4%, gjithsesi ky nivel mbetet ende i lartë krahasuar me eurozonën, ku për të njëjtin muaj rezultoi 2.8%, por duket se edhe në vendin ton po nis të reflektohet ecuria e çmimeve në Europë. Krahasuar me janarin 2023, rritja më e madhe e çmimeve u regjistrua sërish në grupin ushqime dhe pije jo alkolike me 5.3%. Brenda këtij grupi, çmimet në grupin zarzavate përfshir patatet u rritën me 16.4%, pasuar nga në grupet fruta me 8.8%, qumësht, djathë dhe vezë me 5.5%, ndërkohë që çmimet e mishit janë rritur mesatarisht me 4.3%. Çmimet në sektorin e transportit nga ana tjetër kanë vijuar tendencën rënëse me 4.3%. Të vërejtur edhe gjatë fund vitit të kaluar, tendencën rënëse të inflacionit të konfirmoi vetëm pak ditë më parë edhe guvernatori Bankës së Shqipërisë Genceko. Sipas tij, inflacioni parashikohet të vijojë të reduktohet më tej gjatë vitit në vazhdim dhe të kthehet në objektiv në tremujorin e fundit të tij. Seiko theksoi se ky reduktim do të pasqyrojë ecurime të balancuar të kërkesës dhe ofertës agregate në ekonominë vendase, si dhe reduktimin e mëtejshëm të inflacionit në partnerët tan tregtar.